Dhe në shikur që ka thonë poeti, ka thonë poeti dhe zër, wa qad lamani inda al-quburi ala al-buka rafiqi li tadrafi ad-dumu'i as-sawafiki. O qon poeti dhe sarçi i ka dek në njëri ngat, se ka dash shumë familjar. Edhe sarçi ka shkuar për vorreza ka kajt. Edhe ato dosat e vet i kanë thonë, po ti as i cilin vorrsh ka shaki me kajta. Ti as i cilin vorrsh ka shaki me kajta, po nuk ka as i cilin vorr ai vllavia që ka dek. Çai ka thonë ki, ka thonë, po më thojnë mua mos kajte si cilin vorrsh ka shë. E tha, çka tha, fedaani fa hadha kulluhu qabru maliki. Falem rahat, se si se linë vorshka e shumë duko që i vlajt tem. Se kur desti i dikur vëzër ingat, se herë që i qivë shvorë thu, dhe vëllav jam qëtu ka dek. Shko vëzër, njëzit me ndjenja, qëtu i shfasin njënjat. Ja e se fe ala Jusufe, oj, mjeri unëm sa gatë se kumba Jusufin a.s. Ala ka morë vëzër neve mali me thonë, ja e se fe ala Muhammedin, o mjerët na, se kena pa Muhammed Mustafa a.s. E o mjerët na, a kena me pa zotin tonë Gjellë Gjellalu. Këtë kena me degë vëzër, po nëse nuk e arrim me pa Rabbul Aleminin, na asë nuk e dim se kena jetuë, asë nuk e dim se kena ardu nja. Nëse na nuk e mrim vëzër, me pi nga dora e ndërshme fisnike e Muhammed Mustafajës, si ku që ka thonë për nga mirë a.s. Se une kam një ujë të madhë ditën e kiametit, kam me pi ata që kanë ardhë u dhe stime pas, një shërbe, shërbe vëzër, a i thënë na shërbet, shërbe a me pi, pas asaj pirjes, kur mo nuk merë ti e etja. Ti kime pi uj për qef, po. Ama me thonë, me ta pa uj kur mo. Pse, qas amële ka ba Allah uja atë uj. Allah na mundso me pi nga dora e ti e ndërshme, ale i salatës selam. Ama dhe zë du të me e kajtë këtë mund. Du të me kajtë, ja, SFE. O, i mjeri mune, a thu e shoh atë dit. Allah na mundso që Ramazanin tonë Allah të banë sebep me e pa Muhammed Mustafajen sallallahu aleyhi wasallam.